Pavarësisht pretendimeve të avokatëve për pafajësi, Gjykata e Tiranës ka vendosur masën arrest me burg për 30 ditë për Ervis Martinaj dhe arrest me burg për mikun e tij Elion Hato, të akuzuar për vrasje të mbetur në tentativë dhe armbajtje pa leje, pas përplasjes me armë në një lokal në zonën e Ish-Bllokut, mbrëmjen e Sejntes në Tiranë, ku mbeti i vrar Fabian Gaxha. Caktimi si masë burimi personale shton nguse ndaj personin e nëjtim, Ervis Mustafa Martinaj, atë të arrest në burg në afat 30 ditor, parashikuar në 238 dhe 225 i kodit për shumërës penale. Caktimi si masë sigurimi personal shtërë nguse ndaj personin në nëjtim Elion ose Esmeraldo Hato, atë të arrest në burg parashikuar në 238 i kodit për shumërës penale. Vendimi i gjykatës që vlerësoi të drejtë kërkesën e dy prokurorëve të krimeve të rënda, Kreshnik Ajazi dhe Artan Lulo, e cila ju komunikua dy të pandehurve në Spitalin e Traumës dhe Spitalin Amerikan nr. 2 në Tiranë, ku ata ndodhen të shtruar, u kundërshtua nga avokatët të mbrojtës si i pabazuar në prova. Sipas avokatit të Ervis Martinajt, viktima Fabian Gaxha, edhe pse i njohuri ti, nuk ka shkuar në lokal me Ervisin. Këto kërkesa nuk janë të mbështetura në asnjë nga dhënat që ka në dosjen e prokurisë. Ai ka qenë në shoqërinë e dy miqve të tij, të Redi Popesku dhe të Ervin Matës, me cilët ka marrëdhënie normale, miqësore dhe shumë të mira. Me personin e vrar ka një njohje të largët, është miku i djalit dajës së tij, por nuk kanë lidhje të afërta, kishte kohë pa e takuar, edhe në këtë rast nuk ka shkuar në lokal me të. Ndërsa personin tjetër të plagosur ka qenë me të, i cili nuk ka qenë armatuosur, por është ndodhur rastësisht në këtë pjesë. Nuk më rezulton që tjetër vërtet që të ketë patur një konflikt lidhur midis Matës dhe Ervis Martinajt për ndonjë prasi shkak. Nuk është pjesë e sherrit dhe nuk din shkakun e këtij sherri midis Gaxhajt dhe personit i cili ka qëlluar me armë që tani nga media dhe nga këto është evidentuar si një komandë. Nuk ekziston asnjë dyshim i arsyeshëm dhe i mbështetur në prova për të caktuar këtë lloj mbase sigurimi. Nuk është në gjendje të flas, është në gjendje goxha të vështirë. Në kërkim për ngjarje në blok, ku dyshohet se mollsherri u bën nga çmimi këngëtare Selvana Gjata, janë i dashur i saj, 31 vjeçari Ervin Mata, Fabio Allushi, 42 vjeç, si dhe truproja e këngëtares Reshteri Forcës Speciale me Viol Bilo. Dy ditë më parë në Kakaviu arrestua Galdo Hoti pasi dyshohet se është njëri nga personat që ka qelluar me armëzjarrin në lokal. Ai ishte pjesë e tavolinës së tre personave që ndodhen në kërkim.